Simon Shkreli, Simon, çfarë po ndodh me të rinjtë në Shkodër? Të rinjtë në Shkodër, si që duket, po ndjekin TikTok-un më shumë dhe kujtojnë se jeta është si në TikTok, apo edhe në spotet e këngëtarëve të muzikës rap apo hip-hop, sidomos për të arritur famë, për të bërë të famshëm, dhe prandaj edhe bien pre këtyre ngjarjeve të cilat janë ngjarje mjaft të rënda, duke qenë se kemi të bëjmë me një zonë e cila ka vështirësitë e veta, vështirësitë e mëdha sociale, nga ana tjetër në vend që të ndjekin shkollën, ndjekin një rrugë tjetër që siç duket i ka çuar deri tek rastet të cilat siç edhe përmenden, ku rastet më të shpeshta kohët e fundit janë rastet e të rinjve të cilët ngasin automjete pa leje drejtimi, qoftë automjete, qoftë motorcikleta. Nga ana tjetër kemi edhe raste kur të rinjt janë kapur me posjedim të lëndëve narkotike me qëllim shitjen dhe tregtimin, por ku nuk kanë munguar edhe armë apo edhe maska të cilat janë përdorur ose do të përdoreshin për vepra, kryerjen e veprave ndryshme penale. Po ashtu ka pasur të rinjtë të mitur të moshës 17 vjeç, të cilët janë akuzuar për kryerjen një sër vjedhjesh. Ndërkohë edhe mbajtja dhe prodhimi materialeve pornografike. Shumë e rëndë kjo e thonë. Po. Kjo është shumë e rëndë, ç'është e vërteta, por duke qenë se tashmë jemi të ekspozuar ku mjafton të kemi një celular në dorë, kemi një akses në internet, apo edhe të kemi mundësi që të kryejmë edhe video të ndryshme, janë këto të rinjtë të cilët i përdorin këto, qoftë ndoshta edhe për të shantazhuar, qoftë edhe për të mburrur. Mirë Simon, nëse ke diçka tjetër për të shtuar? Jo, kemi një material të përgatitur, ka... po, kemi një material të përgatitur. E ndjekim ato dhe kthehemi bashkë. Kote fundit ka pasur një rritje të veprave penale ku janë përfshirë të njëtërit, tashme nuk konsiderohen me persona thjesht e tua, por quhen të njëtur në konflikt me ligjin që nuk kupton ata persona, ata të njëtur, të cilët janë të hetuar, proceduar, gjikuar dhe ato të mitur të cilet janë edhe viktimë e përqet e një vepër penale. Ka pasur rritje dhe një ndryshim të trendit të veprave penale që janë hetuar të mitrit. Ka një rritje të veprës penale parashikuar nga nimi 283 kodit penal, pra prodhimi dhe shitje narkotikëve. Gjithashtu ka një rritje dhe një aspekt delikat në një vepër penale që nuk ka qenë përhapur deri kohët e fundit, por është përhapur kohët e fundit, është prodhimi dhe mbajtja e materialeve pornografike, e cila është shtuar ku kemi shumë të mitur që janë viktime e kësaj vepre penale, po ashtu edhe shumë të mitur të cilët i mbajnë këto materiale në kundërshtim me ligjin. Kemi edhe vepra të tjera klasike siç janë vjedhja, mbajtja e armëve, edhe vepra penale që janë plagosje lehtë, plagosje rënda, po jo vrasje kohët e fund nuk ka pasur, në faktën që janë përfshirë të mitrit. Ndaj, këto dy, pra, prodhimi dhe shitja narkotikëve dhe mbajtja e materiale pornografike janë një problem mjaft serioz kohët e fundit, ku të mitrit janë të përfshirë. Vetëm në raste të jashtëzakonshme, caktohet masa sugërimit arrest në burg, apo dënimet në burg. Vetëm për vepra penale që janë të rënda, po themi mbajtja disa armëve, kur është, kemi sasi të mëdha të lëndës narkotike të mbajtur apo nga të mitur, të prodhuar nga të mitur, si dhe në rastet e ekstreme, pra kur kemi dëmën është probleme vepra penale të cilat kanë shkaktuar dëmtime të shëndetit të njerëzve, ku gjykata është justifikuar për caktimin e masave ekstreme të arrestit në burg. Në fakt, ka një qasje pozitive nga të gjithë aktorët e përfshirë të drejtësisë ndaj të miturve, ku kjet parasysh në interesin me i lartë të miturit, kjet parasysh ndjekja proceseve edukative për të miturit.
Ishte avokati i cili solli edhe disa të dhëna për sa i përket krimeve ku janë përfshirë të mitur edhe veprat penale në të cilat janë të përfshirë. Po, Simon? Në fakt, në lidhe me këtë ka pasur edhe një takim, një tryezë të rrumullakët me disa faktor në bashkinë e Shkodrës, të iniciuar nga kryetari i bashkisë së Shkodrës, në lidhje me trajtimin, reintegrimin e të rinjve të cilet janë në konflikt me ligjin, ku është nënshkruar edhe një marveshje për të krijuar një ambient sa më miqësor për këta të rinj të mitur të cilet në kohë të ndryshme, në rast të ndryshme kanë pasur konflikt me ligjin. Megjithatë, problematik mbetet kryesisht të rinj të cilet janë të ekspozuar ndaj veprave të kryer për kryerjen e veprave penale, siç mund të jenë edhe raste të trafikimit të lëndëve narkotike ose pozitimit lëndëve narkotike me qëllim shitjen, vjedhjes, mbajtjes pa leje të anëve, por edhe shkaktimit dhe drejtimit të automjeteve pa leje përkatëse, ku ka pasur një rast ku një i mitur ka shkaktuar një aksident duke dëmtuar rënd një person dhe është larguar nga vendi i ngjarjes, për çka edhe është arrestuar. Pra, janë një sër rastësh të cilat trajtohen në Shkodër nga ana policisë. Kohët e fundit shifet edhe një rritje, çka siç duket ka detyruar edhe organet e policisë për të njoftuar zyrtarisht për këta të mitur cilët procedohen penalisht. Duke qenë se vite më përpara nuk kemi pasur përveç rasteve të rënda ku të miturit janë proceduar penalisht apo dhe janë ndaluar nga policia, siç mund ketë qenë ndonjë plagosje rënd apo edhe ndonjë ngjarje tjetër ku edhe janë njoftuar përmes komunikatave zyrtare. Ndërkohë që kohët e fundit kemi një njoftim permanent të komunikatave ku pothuajse nuk mungojnë asnjëherë të miturit. Faleminderit, Simon.